Ambasada Gjermane në Prishtinë ka mbështetur qëndrimin e Bashkimit Evropian se vendimi për hapjen e urës në Ibër duhet të merret në kuadër dialogut në Bruksel, në cilën do të jetë pranishme dhe pala serbe. Zëdhënës i ambasadës Gjermane në Prishtinë, Christian Becker, në përgjigje atij portali ka thënë se hapja e urës mbi Ibër varet nga dy marrëveshjet e arritura në kuadër dialogut, duke theksuar se përkundër kësaj, ura vazhdon të jetë mbyllur për vetura. Hapja e urës në Mitrovicë është objekti dy marrëveshjeve të arritura nga palët si pjesë e dialogut ndërmjetësuar nga BE-ja. Në vitin 2015 dhe 2016, pavarësisht përpjekjeve të BE-s për lehtësim ndërvite, ura mbetet e mbyllur për trafik, tha Becker. Ai shtoi se vendimi duhet të merret në kuadër dialogut me pjesëmarrjen e delegacioneve zyrtare të Kosovës dhe Serbisë, duke qenë se kjo çështje ka të bëjë me dialogun edhe ishur nga BE-ja. Negociata dhe çdo vendim lidhur me urën duhet të merret në kuadër dialogut me pjesëmarrjen e delegacioneve zyrtare të Kosovës dhe Serbisë. Ta se dhënë si ambasadës, zëvëndës drejtori policisë Kosovës, Veton Elshani, ka bërditur se ura mbi Ibër do të hapet së shpejti. Vendimi për hapjen e tij është marrë edhe në kuvendin e komunës së Mitrovicës Veriut, por përgjegjësinë për vendimin përfundimtar për hapjen e ka Ministria e Punëve të Brendshme dhe Qeveria e Kosovës.